Për shëndetje, sot do të përgadis një recet tjetër Tri leqe pa mikser Recet e cila del perfekte Me shie dhe me përmje shumë të veçant Kjo video është edhe një përgjigje për të gjithë komentusit Të cilat më kanë pyytur se a mundeni të na tregoni një recet të tri leqes pa mikser Unë po filloj dhe tani po e përgadis Këtu kam 5 vezë të më dhak po shtoj një gotë me sheqer. Gota është 200 ml. Pastaj vezët dhe sheqerin do t'i rrohi me tel, me tel të kuzhinës, kështu si në video. Gadal nga dal dhe kështu derisa sheqeri të shkrihet dhe vezët të fillojnë të shkumojnë. Për afërsesht, do t'i rohi kështu me lugë për 5 minuta. Qka duhet me pas parasysh? Vezët duhet të qëndrojnë në temperaturë dhome, por gjithashtu duhet të jenë të mëdha. Kam përdor 5 vezë të mëdha, jo të mesme dhe as të vogla. Pas i vezët i kemi gati. Un tani do të shtoj një gotë e gjysmë me miell. Gota i ka 200 ml. Pastaj do të hedhi edhe një shiqer vanilje, një pacet. Gjithashtu, do të shtoj edhe një pacet me pluhur për pjekje, apo peci. Dhe kështu të gjithë bashk, do të përziejmë me anë të lugës, si në video, deri sa të bashkohen mirë për bërësitë. vazhdojmë dhe i përzijem mirë. Pastaj, pasi që e kemi gati brumin, unë tepsin pësin si që po e shikoni e kam lirë me margaren, dhe kështu tri nuk do të na digjet. Unë po e vendosi brumin në tepsi, por gjithmonë po e shtoj brumin skajeve të të pësis, ndërsa mesi vetë po mbushet me brumin e tri leqes. Si që po e shikoni në video, veç pak shtupoj lëkundi, edhe pastaj do të shkundim pak që të humbin këto zbrastira që mund të kryohen apo ajre. Trileqen do të apjekim në temperaturë 150 grad për 20 minuta. Para prakesht, fura e shporetit duhet me qenë në nëzit në 150 grad. Pasit, trileqja është pjekur. Unë do të kontrolloj trileqja është e pjekur mirë, dhe pas taj vazhdoj edhe e shpoj në disa vende. Që tëftohet? E lang shtu tëftohet dhe tani unë vazhdoj dhe e përgaditi edhe qumshtin së bashku me kremen. Këtu do të shtoj 800 ml qumsht. Qumshti është i ftoft dhe do të përdori krem bravo në këtë rast por ju mundeni me përdor krem për ambëlsira që fardoloje, qoft hopla, qoft halta, ose krem pana, se i do të shtoj 500 ml krem dhe 800 ml qomsht, të gjithë këto përbërës unë do t'i përzje i bashk dhe pastaj do t'i shtojmë të, shtoj të këtëri leqja. Tëri leqen do t'ala me uftof vetëm 3 dheri në 4 minuta, derisa të përzje i pra qumshtin me krejimin tjetër. Dhe tani e kthejm nga ana tjetër. Si që po e shikoni, ajo është pjekur për mrekulli. Tani do të vazhdoj edhe do të shpojmë në disa vende. Që brumi të thithë qumshtin me kremin më shpejt. Tani ashtojm këtë përzirjen. Nga dal nga dal, kështu si në video. Dhe si që po e shikoni rileqja po e thith me njëherë qumshtin së bashku me krimin që e përgaditëm më herët. Vazhdojmë dhe eshtojmë kështu nga dal nga dalë, Pas i kemi përfunduar, unë do të alëkundi kështu që i gjithë brumi të jetë i përfshirë me qumshtin dhe me krimen. Kështu për e latë 2 minuta. Pas taj, vazhdoj edhe e lyejmë me krem karamel. Vazhdojmë dhe e lyejmë kështu me antë lukës duke e shtërir karamelin pra mbisë si përfaqen e trileqës sepse kjo edhe do t'i jap shije shumë të veçantë. Kështu do ta vendosim në frigorifer që të ftohet. Dhe pastaj, pasi që leqia, të ftohet trileçja, ne do ta presim në pjesë, si në video. Tani rileqja është gati dhe mundemi me shërbi. Me të vërtet ka dalë shumë e mirë një recet që ja vlen të gjithë ju të aprovoni, sepse edhe pa mikser mundeni me përga ditë rileqe dhe që bohet shumë shumë e mirë, edhe voluminoze, edhe me shie perfekte. Nëse ju do të apërga juve ju boftë mirë. Dhe në recetën tjetër, ka lofshi sa më mirë.